shumë. Vjoj me telefonatat, mirë mëgjesi. Alo? Mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Kush jeni nga prisni juve? Nga Londra. Nga Londra, good morning atër. Good morning. Good morning. Kur dhe rejtë ashtë? Kush jeni juve? Unë Gjevrije e kam emrin. Si kështë emrin dhe njerë? Gjevrije. Gjevrije, po Gjevo? Për sa i përket temës, pa? Në këtë periud, tani, është një periud mjaft e vështirë, por duhet edhe edukimi prindërve që ti edukoj fëmijët. Temë ka vite që kemi asë me fëmijë të vegjël. Mi, është tjetër gjë kjo, është tjetër gjë. Dhe tani, mi të duhet Në rregull, motor. Shumë faleminderit. Falenderoj shumë për telefonatën. Provojmë tjetrën. Telefonata me mëngjesi. Me mëngjesi Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Aleksi nga Vlora. Lekso. Si u bëve? Çka ke bëti? Mirë? Mirë për diçka. Ham Aleks. Jan më të stresuar prindit sot se sa më parë. Unë nga stresi kam kalu një hemoragji cerebrale. U largo. Ka kalamaj. Aha. E kupton, kalamajt i kam shumë mirë, po që do, s'kam pjesën tjetër, po fëmijët i kam, qunat i kam shkëlqyrë, po që do, si i pa pat, nga krau tjetër. Se kuptova krau tjetër, do me thënë? Do me thënë nuset. Aaa, po pse? Po e këshu është, është ndërtuar, kalamajt e kanë marë edukatë, ndas nga nëna, ndas nga babaj. E qartë, nuk shkon mirë me nuset, të bëthua? Po pa tjetër. Po pse nuk shkon mirë? Duan bëni debate, bëni sherrë, çka ka ndodhur? Jo, ne s'bën debate sherrë, po flasim si e si shkoj se kalo, i marrim në telefon, nusja nuk bën vargjit marrë një herë, asnjëra as tjetra. E kuptoj, e kuptoj. E kupton. Do doje pak më afërsit, po thoja. Po patjetër. E marr, s'e marr. Munges respekti e theksuar ato. E diskutosh për kjo, do të thënë se ti thua munges respekti, ajo i quan sjellje normale, hajde gjej tani. Po, hajde gjej, e... ajo nuk do të di se sa vuan prindi i burrit. Ajo thot vuan nëna ime, baba im, nuk thot që vuan dhe vjeri dhe vjera. E kuptova, e kuptova. Pra ti kërkon, do të thënë që të mendojnë për vjerit e për vjerën, apo jo? Po patjetër, kalamajt i kam në Itali, unë i kam të dy në punë, punojnë, janë të shkëlqyer, po çe do? E marrvesh, e marrvesh. Në shofera të themi ka rrit dhe ajri, unë kam 21 vjetë shofera, Aldo. E qartë, e qartë, e qartë, të kuptoha shumë qartë. Miri dashur, unë falenderoj për telefonatat. Si falenderoj dhe unë për temën. Shëndet, shëndet.